Për shëndetje zënës, tema që do të rajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasa e 10 është përdorimi makinës logaritëse. Ju të gjithë dini të përdori makinën logaritëse për të kryer veprime nga më të thjeshtat. Por, mund të kryer edhe veprime nga më të vështirat, duke kryer veprime me klapa, apo duke kryer dhe veprime duke ruajtë u radhen e veprimeve shpesh makinat logaritëse shkencore e ruajnë radhën e veprimeve, pra i bëjnë veprimet si pas radhës. Por në rastin ku nuk ndodh kjo me një makinë logaritëse, atëherë ajo përmban klapa e cila do të bëjë në mënyrë të të vetëdijshme do të bëhen veprimet njëra pas tjetrës. Atëherë Nëse shtypim 2 plus 3 shumëzim 4, Ajo do të shfaq numrin 14 dhe jo 20. Pse? Ju dini që veprimet si pasë së radhës janë në fillim, bëhet shumëzimi dhe pastaj bëhet mbledhja. Pra 3 e er 4, 12 plus 2, 14 dhe ju jo si pasë së radhës pra 24 plus 3, 5, er 4, 20. Në rastin, kur do të kishim klapa 2 plus 3, në klapa shumëzim 4, atëherë do të në dilte e barabart me 20. Pra radhën e veprimeve, makina logaritës e shkencore e bën vetë. Thashtë në rastin, kur makina logaritës e shkencore nuk mund të bëj radhën e veprimeve, në atë rast ka butona për klapat. Pra në rastin, kur nuk është e qartë, rada e veprimeve që ka kryer. Ushtrim, përdorim makinën logaritëse për të kryer veprimet. 3 presje 26 plus 2.9 shumëzim 4.8. Për fundimin, rumbulla në një shifër pas presjes djetro, djetore. Po të bëjmë për afrimin, duke unison nga temat e kaluara ku ne kemi folur për parafrimin, kemi 3 presje 26 është e parafruar me 3. 2.9 për sëri 3 dhe 4.8 për 5. Dhe duke bërve primet si pas radhës, kemi 3 e 5, 15 plus 3, 18. Duke kryer veprimet me presje dhjetore, kemi 3 presje 26 plus 2.9 shumëzim 4.8 dhe ne duke bërë përsëri sëri 2.9 shumëzim 4.8 të këti prodhimi do të ishtojmë 3 presje 26, do të dale barabart me 7.10 presje 38, e cila e rumbu lakosur del 7.10.4 për me të të mbëdhjet, të dele njëjt me vlenën pas bërjes të për Rasti i dytë, përdoni makinën logaritëse për të kryer veprimet. 3.9 plus 2.2 e gjitha në 4 Shumëzim 2.17. Jep një përgjyqen duke përfshirë të gjitha shifrat që shfaqe në ekranin e makinës të e logaritësa. Atëhere, përafrimi do të jetë 3.9 është e përafruar 4. 2.2 shi 2, 2, 2 dhe 2 presje 2 dhe qëfar kemi 4 plus 2, 6 në katëror, kemi 6 në katëror. 36, shumëzim 2, baras me 72. Duke kryerve primet me numrat djetor, kemi 3.9 plus 2.2, do të bëjmë shumë në brenda klapës dhe pas taj këtë numër do të angrem në katëror dhe këtë numër do të shumëzojmë me 2 presje 17. Kjo është e barabart me 80 presje 7457. Kontroli është 17 e 2. Përdoni makinën logaritse për të gjetur vlerën e shprejes. është dën shpreja 21 presje 22, shumëzim 12.4 minus 6 presje 35, mbi 63.4 plus 18.9, e gjitha kjo shumëzim 2 presje 83. Jipni për gjishën duke përfshirë të gjitha shifrat që shfaqen në makinën logaritse bëjmë parafrimi dhe kemi 20 shumëzim 12 minus 6, nbi 60 plus 20 shumëzim 3. Duke bërve primet brenda klapës dhe më pas shumëzimit, duke ruajt radhën e veprimeve, do të kemi 6 shumëzim 20, 120, 80 shumëzim 3, 220, 120 pjestim 120 del 0, presje 5. Duke bërve primet, si pas radhës me numrat djetor, jo të përafruar, do të bëjmë përsëri veprimet brenda klapës dhe më pas shumëzimit me numrat jashtë klapës, do të përftojmë 0 presje 556401856. Të parafruar, do të ndi kemi parafërsisht 0 presje 5, që në del e njët me vlerën e parafruar. Ushtrimi tjetër, këtheni 10.000 sekonda në orë, minuta dhe sekonda. Pra do të bëjmë këthimin e këtyre sekundave pas pjestimeve dhe veprimeve që do të kryem në orë, minuta dhe sekonda. Kemi 10.000 sekonda, do të pjestojmë me gja dhe do dalë e barabartë me 166 presje 66667. Qëfar bëjmë? Bëjmë këthimin e 10.000 sekundave në minuta dhe mbeten e pjestimi do të alem në sekonda. Ate herë, nga vlera 166 presje 6 me period 6, e cila përfundon me numri 7, do të zbresim pjesën e plot, që nga të regon që kjo është uh, këthimi në minuta. Pra minus 166 do të dale barabart me 0, presje 6, 6, periode 6, e cili përfundon me numri 7. Për ta këthyën në sekonda, shumë zim gjashjet dhe dele barabart me 20 sekonda. Pra, kishim 166 minuta, e cila ishte vlera e plot e 20 sekonda. Qëfar do të bëjmë? Do të akthejmë në orë 166 minuta. Pra, 166 pjestim për 6 është e barabart me 2 presje 7, me period 6 dhe prap numri përfundon me 7. Ky është i gjithë numri që do të dalë tek makina logaritësa. Këto numër do të azbresim me 200 pasi kjo është pjesa e plotë dhe ne mund të gjejmë që është 2 orë dhe dele barabart me 0 presje dhe gjithë nëmri që ka në makinën logaritësa. Këto numër do të shumëzojmë me 60 në mënyrë që ta kthejmë e minuta pra del 26 minuta dhe thejmë i që 160 minuta është 2 presje 76 orë që mund të shkryet si 2 orë e 26 minuta. Pra, 1.000 sekondat që në dhanë në fillim të ushtrimit, do të jenë 2 orë e 26 minuta e 20 sekonda, pasi 166 minutat për këthejshin në 2 orë e 26 minuta. Kontrollojmë, kemi 20 plus 60 shumëzim 26 plus 60 e er 2, është e barabart me 1.000 sekonda. Kjo është këthimi nga orë minuta dhe sekonda, në sekonda. Ju falenderoj për vëmëndje, shemi në temën e radhës.